Afganistani është në prag të varfërisë universale që mund të bëhet realitet në mes të vitit atëshëm nëse nuk bëhen përpjekje urgjente për të forcuar komunitetet lokale dhe ekonomitë tyre, ka deklaruar Kani Wignaraja, drejtori i Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Zhvillim Parazin dhe Paqësorin, programi i Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, deklaroi se rreth 97% e popullsisë së Afganistanit mund të zhytet në kufirin e varfërisë nëse krizat politike dhe ekonomike të vendit nuk trajtohen. Në raport thuhet se marrja e Afganistanit nga talebanët ka vënë në rrezik 20 vjet përfitime të qëndrueshme ekonomike. Programi zhvillimit i Kombeve të Bashkuara parashtroi 4 skenar për Afganistanin pas marrjes së pushtetit nga talebanët me 15 gusht, që parashikojnë që prodhimi i brendshëm bruto i vendit do të bjerë midis 3.6% dhe 13.2% në vitin e ardhshëm fiskal që fillon në qershor të vitit 2022, në varësi të intensitetit të krizës. Kjo është në kontrast të fort me rritjen e pritshme prej 4% të produktit të brendshëm bruto para rënjes së qeverisë. Aktualisht, niveli i varfërisë në Afganistan është 72%, ndërkohë që ditën e gjeshme është ngritur nga Kabuli fluturimi i parë tregtar ndërkombëtar në qeverinë e re të përkohshme talebane të Afganistanit, duke transportuar më shumë se 100 të huaj, përfshirë disa qytetarë amerikanë që mbetën atje pas transportit kaotik të muajt kaluar. Pasagjerët ishin shtetas amerikan, kanadez, ukrainas, gjerman dhe britanik. Katari dhe Turqia kanë ndihmuar talebanët të rihapin aeroportin. Në Doha, pasagjerët fillimisht do qëndrojnë në një kompleks që strehon afgan dhe të evakuar të tjerë. Qindra afgan të tjerë në rrezik për shkak të punës së tyre të mëpashme me amerikanët janë mbledhur për më shumë se një javë në qytetin verior të Mazar Sharif, duke pritur lejen për të hipur në fluturimet evakuese të planifikuara privatisht jashtë vendit.